Tungjatjeta uroj të jeni mirë. Është një ngjarje që ka pushtuar përgjithsisht mediat orët e fundit, në të cilën flitet për ndalimin e një imami i quajtur Imran Hoxhein në Tiranë, i cili është ndaluar të hyjë në territorin e Republikës Shqipërisë, dhe pastaj kanë folur mediat, një pjesë me ignorancën e tyre akute dhe një pjesë me çfarë është thënë të flasin, duke interpretuar këtë imamin që ka ardhur në Tiranë si salafist pro-shiit, një idiotësi e niveleve ndërkombëtare që tregon se çfarë ignorance e ka pushtuar gazetarin dhe pjesën e shtypit shqiptar, i cili flet me kompetenca të mëdha. Vetëm në Shqipëri mund ta dinë se si mund të jetë dikush edhe pro-shiit edhe salafist. Pra një idiothane e cila më shtyu të ndihmoj popullin ton shqiptar të kuptojnë se kush janë klerikët e NATO-s dhe klerikët e Putinit. Është një lojë e madhe në botë, sigurisht që ju e kuptoni, dhe nuk ka asnjë diskutim që elementi religjoz do të përfshihet, sepse pesha ka fuqi dhe ka autoritet të jashtëzakonshëm. Unë dua sot t'ju tregoj ju kush është personi i ndaluar në Tiranë, imami apo hoxha Imran Hoxhein, çfarë përfaqëson ai, kush janë hoxhallarët e NATO-s, kush janë hoxhallarët e Putinit dhe çfarë betejë ndodh dhe kryhet vazhdimisht për ta kaluar religionin tek analet e politikës, si luan kleri për llogaritë e politikës dhe si luan politika për llogaritë klerit. Imran Hoxhein, 85 vjeçari, që është ndaluar të hyjë në Rinas, edhe pse ka ardhur kohë të tjera më parë në Shqipëri, është një personazh i cili vjen nga Trinidad Tobago, është një shtet në Karaibe që ka qenë pjesë e perandorisë britanike, ka qenë koloni britanike deri në vitin 1962, kur fitoi pavarësinë nga Britania e Madhe. Prej asaj kohe ka qenë pjesë e Commonwealthit britanik, si Kanadaja, Australia e tjerë, pra pjesë nën kurorën e mbretreshës Britanisë. Pra asnjëherë Trinidad Tobago si shtet, nga e ka origjinën imamin që ka ardhur në Tiranë, apo që është ndaluar në Rinas, një shtet i cili nuk ka qenë kur pjesë e një boshti lindor apo komunist. Në luftën e ftohtë Trinidad Tobago ka qenë shtet pro-perëndimor dhe ka patur lidhje të ngushta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Britaninë e Madhe. Pra, në aspektin gjeopolitik, Trinidad Tobago, nga ku vjen Imran Hoxhein, hoxha Imran Hoxhein i ndaluar dje në Rinas, ka qenë gjithmonë në orbitën perëndimore. Por, si del një diplomat i cili bëhet hoxh, këtu duhet ta sqarojmë për njerëzit, ai nuk është një hoxh i cili flet për marrëdhënie ndërkombëtare. Ai ka qenë një diplomat, ka qenë në shërbim të Ministrisë së Jashtme të Trinidad Tobagos deri në vitet 60-70 dhe më pas është larguar nga fusha diplomatike, ka studiuar islamin në Pakistan dhe më pas në Egjipt dhe i ka hyrë studimeve islame dhe është bërë predikues fetar. Hoxh do të thotë vjen nga fjala turqisht, që do të thotë mësues. Pra, jo çdo kush që di 2 fjalë për islamin mund të quhet hoxh. Hoxh vjen në kuptimin klasik, është mësues. Në Turqi, fjalës hoxh, hoxham, i thonë mësuesit apo predikuesit fetar. Hoxh në kuptimin klasik duhet të jesh një studiues i sheriatit dhe i të gjithë legjislacionit islam, me jurisprudencë, me logjik, me filozofi e kështu me radhë. Pra, zotëria që ka ardhur dhe është ndaluar në Rinas nga antiterrori shqiptar ka qenë një diplomat, i cili më pas është tërheq nga diplomacia dhe ka kaluar në predikues të fesë dhe është shquar për disa qëndrime të tij. Ai është në internet. Sot me praninë e YouTube-it dhe të rrjeteve sociale askush nuk ndalohet të kuptohet, por ne duhet ta kuptojmë se si luhet dhe çfarë përfaqëson ky hoxh dhe ky predikues
dhe si luhet dhe interpretohet religioni shpesh nga agjensitë dhe shërbimet e huaja për nevoja të gjeopolitikës. Feja është diçka që e beson njeriu, është mënyrë jetese, është bindje, është rrugë për të shkuar tek Zoti, është adhurim i të Madhit Zot. Një pjesë shkojnë tek Zoti si musliman, një pjesë shkojnë si krishterë, një pjesë si hebrej. Ka njerëz që janë agnostik, nuk besojnë fare tek fetë, po besojnë se ka një Zot. Ka njerëz që nuk besojnë fare, ka njerëz që besojnë tek Buda, ka njerëz që besojnë lopën, adhurojnë lopën atje në Indi, e kështu me radhë e lloj besimesh e besëtnisht janë dhe fetë monoteiste që kanë libra hyjnor, hebraizmi, krishterimi dhe islam. Secili gjen rrugën e vet dhe mënyrën e vet për të besu, si i kënaqet shpirti i vet dhe aty ku e gjen qetësinë shpirti i vet. Këtu nuk ka asnjë problem sepse fatmirësisht sot në botë kemi lirinë e besimit, kemi lirinë e ushtrimit besimit dhe lirinë për t'u falë. Çështja kalon dhe bëhet komplekse në momentin kur feja dhe teksti religioz merret, shkëputet nga konteksti i tij dhe i vihet në shërbim politikës dhe gjeopolitikës. Kjo nuk është vetëm në rastin e Imran Hoseinit, personit që është ndaluar në Rinas në Tiranë nga antiterrori me justifikimin se është kundër anti-izraelit apo antisemit, apo bën interpretime të rrezikshme që kërcënojnë terrorizmin ndërkombëtar e kështu me radhë. Njëherë thanë i ka ndalu antiterrori, pastaj thanë i ka ndalu ambasada izraelite, pastaj thanë i ka ndalu Shtetet e Bashkuara të Amerikës, CIA, antiterrori, FBI, ku diqon, dhe më pas ajo ignoranca e madhe e analfabetëve që i thonë vetes gazetar, e din ata si janë bërë gazetar, që thonë ishte salafist edhe që besonte ke Irani. Hajde gjejeni ju se si mund të jesh salafist që beson ke Irani. Salafismi është pasuesit e Muhammed bin Abdul Wahhabit, i cili ishte një lëvizje e asaj sunite, puritane sipas pretendimit të tyre, e islamizmit, e mënyra e kthimit në origjinën e besimit si të parët tek pasuesit e profetit, shokët e tij dhe shokët e shokëve kështu me radhë, duke ringjallur traditën e tij dhe duke larguar të gjitha risitë e tjera në fe që lindën më pas, duke bërë luftë kundër idhujtarisë, monoteizmi e kështu me radhë. Dhe ideologjikisht selefizmi është komplet antagonizëm të plot me shiizmin, dhe s'ka asnjë mundësi që të jesh edhe salafist edhe shiizëm, por këtu në Shqipëri kanë gjetë hedhin çfarë duhet se i han njerëzit se s'di njeri që. Ndaj dhe unë e pa shumë të arsyeshme ta sqaroj këtë pjesë. Çfarë ndodh me interpretimin religioz dhe çfarë ndodh kur shërbimet sekrete rekrutojnë klerin? Kemi patur më parë hoxhallar të NATO-s apo hoxhallar të quajtur modernist, të cilët kanë dalë dhe kanë thënë që duhet rrëzohet Bashar al-Assadi dhe kanë bërë thirrje në xhamitë e Tiranës dhe në takime studiuesish, takime predikime shfetare, kanë bërë thirrje që të shkojnë dhe të luftojnë në Siri për të rrëzuar regjimin e Bashar al-Assadit atje. Kur ndodhi kjo? Në kohën kur lindi pranvera arabe, e iniciuar nga vllazëria muslimane dhe Barack Obama, aso kohë që ishte në pushtet në Washington. Barack Obama ishte aso kohë dhe atë dritën jeshile që të niste pranvera arabe dhe ndodhi pranvera e gjakut arab. Dhe aso kohë hoxha i ndjer, doktor Yusuf Kardavi, doli dhe tha po të kishte qenë Muhamedi gjallë sot, do të ishte me NATO. Dhe kjo ishte sepse vllazëria muslimane ishte kundër regjimit të Bashar al-Assadit, kundër regjimit kriminal të Bashar al-Assadit, u morën, u futën lojë, hynë lojën politike, u dojq Egjipti, u dojq Libia, u dojq Tunizia, u dojq Siria, 13 vjet luftë, u vran miliona e miliona arab, asgjë, e vran, e hipën Mursin në pushtet në Egjipt, erdhi vllazëria muslimane në Egjipt në pushtet,
Doli Abdul Fattah Sisi, që ishte një nga generalët e Mohamed El Mursit, e hodhi, e rrëzoi me push ushtarak, këtu i mbështeti Turqia, pastaj i lëshoi Turqia, i shiti, sepse i bënte presion perëndimi me Amerikën. Pas tashmë Erdogan u bë mik me Abdul Fattah Sisin, që vrau apo eliminoi Mohamed Mursin, shefin e vllazërisë muslimane. Bashar Asadi vazhdoi 13 vite, bëri luftë dhe bëri aleancë me Putinin, hollën bomba mbi sunitët e Sirisë për të shuajtur pranverën arabe në Siri, u vran miliona dhe u përzun miliona të tjerë nga Siria. Tashmë ata që thonin Bashar Asadi kriminal dhe është bashku me kriminalin Vladimir Putin, erdhën sot në pushtet në Siri, që është Ahmed al-Shara. Masi erdhën në pushtet vet, e harrun gjithë gjakun dhe shkuan u takun me Putinin në Kremlin para 2 ditësh. Këta ishin hoxhallar anti-Putin, këta ishin hoxhallar pro-Putin. Këto ishin një pjesë e hoxhallarëve që luanin për projekte pilot, siç ishte pranvera arabe, për shkatrimin dhe djegjen e gjithë botës arabe, dhe mbritëm në përfundimin që në fund fare edhe ata që erdhën në pushtet, që ishin të mbështetur nga një pjesë e vllazërisë muslimane, dolën dhe shkuan u takun me Putinin. Pse? Sepse politika nuk ka moral, as marrëdhëniet ndërkombëtare nuk kanë moral. Çfarë ndodh? Shkohet atje ku janë interesat kombëtare. Rast tjetër i klerikalizmit që ka punu për interesat kombëtare të tjera është Kisha Ortodokse Serbe dhe Kisha Ortodokse Greke. Të dyja këto kisha janë tek themelët e sigurisë kombëtare të Greqisë dhe të Serbisë, që do të thotë Kisha Ortodokse është e instrumentalizuar për llogari të politikës, që do të thotë nacional ortodoksia greke dhe nacional ortodoksia ruse, nacional ortodoksia serbe. Janë tek themelët e ruajtjes pushtetit. Pra, kisha në Serbi dhe kisha në Greqi janë në një farë mënyre deep state-i, shteti i thellë, i cili kontrollon politikën strategjike të Aleksandr Vučićit dhe të çdo qeverie në Athinë për të ruajtur boshtin politik për të mos dalë nga aksi i Moskës, siç ndodh tipikisht në Beograd, por ndryshe nga Athina që luhet një lojë tjetër, pak më e hollë, sepse Athina është pjesë e NATO-s dhe pjesë e boshtit euroatlantik. Ish kryepiskopi Anastasi Janollatos, i cili i qëndroi dhe erdhi në Shqipëri prej vitit 1991 me propozim të Ramiz Alis dhe me miratim të Sali Berishës, erdhen dhe nuk ishte vetëm një predikues fetar, tashmë ai ka kaluar në botën e vërtet dhe atje tek i Madhi Zot do të tregoj se çfarë ka bërë dhe a ka ftuar për në rrugën e Jezu Krishtit, apo ka ftuar nën Rogoz edhe që jugu i Shqipërisë të jetë pjesë e Greqisë dhe për greqizimin e ortodoksëve të Shqipërisë. Dhe vrasjen e elementit ortodoks autokton shqiptar në listë dhe zëvendësimin e tyre me ortodoks, duke i shndërruar shqiptarët patriot ortodoks në grek etnik, pra në grek ortodoks. Dhe kjo ka patur gjithmonë një cover fetar, coverin e ortodoksisë. E njëjta gjë ndodh edhe me Erdoganin, ai shpesh akuzohet nga qarqet perëndimore si përfaqësues i një rrymë të nacional islamizmit apo të nacional islamizmit turk. Turk nacional islamizëm, që do të thotë interesat e Turqisë të parat, por interesat e Turqisë duhet të mbrohen me një cover islam që është trashëgimia e Turqisë, lavdia e saj e madhe që është perandoria osmane. Sepse për të sunduar fort me pushtetin, atëherë ti legjitimon tezat e tua politike. Kjo panoram ju bën tashmë të ndihmon të kuptoni shpjegimin tim që do të bëj për hoxhën e Putinit, Imran Hussein, i cili u ndalua të hyjë në Shqipëri
nuk ka rëndësi nga kush, nga antiterrori, nga Izraeli, nga Amerikanët apo nga CIA. Duhet të kuptojmë se kush ishte ky person dhe çfarë bënte ky person. Zotëria i ndaluar të hyjë në Tiranë ishte predikues i një linje, i një lloje islami, geopolitik e bazuar mbi tekstet kuranore dhe profetike, duke marrë në mënyrë selektive ajete kuranore apo versete kuranore apo tekste profetike, të cilat i konsiderojnë Vladimir Putinin si rumët e sotëm, apo Rusinë moderne si rumët e sotëm, duke thënë se në fundin e botës, para fundit të botës, do ngrihen rumët. Pra, Putini është mbrojtës i të mirës dhe po lufton të keqen kundër perëndimit globalist dhe kundër kabalës, siç i quhen disa fallxhorë të tjerë. Çfarë ndodh? Ajo që ndodh është se këtu ka disa të vërteta të përzierë me disa rrema. Sepse që e vërteta të helmohet, duhet të përzihet me disa rrena të imta shumë. Zotnia, që është hoxh, i tregonte dhe i predikonte njerëzve nëpër internet dhe kështu që Putini do të jetë shpëtuesi i njerëzimit. Putini është po i njëjti që ka vraja 10 milion musliman atje në Kaukaz, ka vrarë edhe në Siri, e kudo ku ka shku, ja ka hudh bombat me napalm sipër kokës, i ka bërë 700.000 llokmash. Tani, këtë e ka bërë dhe perëndimi, ka vrarë 1 milion njerëz në Irak, edhe pse nuk kishte armë të shkatrimit në masë. Që do të thotë? Jemi në një luftë gjeopolitike, jemi në një luftë perandorish, perëndimi dhe lindja. Perëndimi dhe lindja tani. Për të gjetur cover religioz, marrin dhe instrumentalizojnë fetarët, hoxhallar, imamllar, të cilët legjitimojnë fetarisht atë që do të bëhet. Për shembull, në Tiranë është bërë thirrje që të mblidhen armë dhe të shkohet të luftohet. Dhe ndodhi ajo që ju pat, mujahedinët që ngelen dhe janë akoma në kampet e Siris atje të kurdët, në kampet në Al-Hol, kampet e Ferrit. Kanë shkuar disa herë me i shpëtu nga atje, me i nxjerrë nga atje. Dhe shumë jetë humbura, familje të shkatruara, njerëz të shkatruar, të cilët i kanë çu atje, i kanë marrë në qafë se i kanë thënë do shkoni, do luftoni dhe do rrëzoni Bashar Asadin. Thirrjet janë bërë nga xhamitë e Tiranës këtu dhe njerëzit janë aty, i din gjithë kush janë. Çështja është se nga ana tjetër, kampi i Vladimir Putinit ka dalë dhe ka shpik hoxhallar, dhe ka rekrutu hoxhallar, dhe imamllar, dhe njerëz dhe personalitete, të cilët e shpikin Rusinë si shpëtimtaren e njerëzimit, e shpikin Vladimir Putinin si shpëtimtarin e njerëzimit. Në fakt, Vladimir Putini është një person i cili po shpëton apo don të ndërtoj perandorinë dhe krenarinë e perandorisë ruse, por i kthen botën e madhe ruse. Ka një aleancë të fortë me patriarkun dhe me kishën ortodokse, e cila është tek themelet e shtetit të thellë dhe të KGB-s në Rusi, dhe po krijon lavdin e popullit të vet. Putini me të vetën është duke bërë atë që duhet të bëjë çdo njeri për popullin e vet. Por kjo nuk e bën Putinin burr të mirë, as nuk e bën shpëtimtarin e njerëzimit. Në momentin që klerikët do të ndërhyjnë të bëhen pjesë e establishmentit politik, kanë një rrugë që nuk ka të dytë. Ose do t'i shërbejnë interesave të popullit të vet, ose do t'i thyhen kockat një nga një dhe do të hidhen në kosh të plerave me gjithë gjybe, me gjithë çallë edhe me gjithë mjekë. Dëgjojeni me kujdes. Ai hoxh apo prift apo rabin apo çfarë do qoftë që lufton dhe bëhet shkaktar që të derdhe gjaku i popullit vet, të humbin interesat e popullit vet, të shkelen interesat e popullit vet, do t'i thyhen kockat një nga një. Kushdo qoftë ai apo ajo, se të shkosh ti sot në Rusi, të fusësh atje hoxh edhe prift, dhe t'i thuash në zemër të Kremlinit
të Putinit, të Moskës dhe të Rusisë, të dalin në për kishat e Rusisë, apo në për xhamit e Moskës, të flasin që Putini është i poshtër dhe është diktator dhe të drejtën e ka lirin perëndimi, Putini të bën lokma brenda natës dhe nuk t'i merr vesh njëri kockat kush t'i ka shkri. E njëjta gjë është me interesat kombëtare shqiptare, të cilat janë kundër interesave serbe dhe shpesh kundër narrativës ekstremiste greke që kanë synime territoriale ndaj Shqipërisë. Çdo hoxh apo prift që do të shpiket për të mbështetur Serbinë kundër gjakut Kosovës, kundër gjakut Shqipërisë, do t'i thyhen kockat një nga një dhe do t'i varet në qafë edhe nuska që të shkojë dhe të gjejë shpëtim përpara Zotit në ditën e gjykimit, sepse kush punon kundër popullit vet, kundër interesave të gjakut vet, është qenë birqeni 7 brezash, edhe sikur të lutet e të falet nga mëngjesi deri në darkë. Ai njeri që s'do kombin e vet, ai njeri që thot rroft Serbia këtu në Tiranë, apo rroft Serbia dhe Vladimir Putini që mbështet Serbinë me armë për t'ia ngul fikën shqiptarëve dhe kosovarëve dhe shqiptarëve këtu në Kosovë, është qenë birqeni 7 brezash, edhe sikur të falet nga mëngjesi deri në darkë. Mos i hani këto. Shqipëria nuk e vendos as me Kur'an, as me Bibël, se do t'jetë me NATO-n apo do t'jetë me Putinin. Këtë e vendos grup strategësh, njerëzish, të informuar, të cilët vendosin politikat dhe interesat kombëtare të Shqipërisë dhe thojnë ku janë ato interesa dhe nuk merr hoxh nga Pakistani, as nga Trinidad Tobago, as nga Afganistani, as nga Tagjikistani, as nuk merr prift nga Serbia, as nga Asfalia greke për të caktuar interesat kombëtare shqiptare. E kuptuam? I pastër është Jezu Krishti me Muhamedin, paqja e Zotit qoftë mbi të dy ata dhe mbi vëllezërit e tyre profet. Të pastër janë nga këta sharlatan të cilët e marrin Kur'anin, e coptojnë lokma, e marrin tekstin profetik, e coptojnë lokma dhe fillojnë dhe bëjnë teori ndërkombëtare. Po të kishte qenë Muhamedi gjallë, do të ishte me NATO-n. Thot kjo palë, po të ishte Muhamedi gjallë, do të ishte me Putinin sot, se Putini është shpëtimtari i njerëzimit, se është kundër LGBT-ve, se është kundër kësaj. Është Putini vetëm për një gjë. I hiqet kapelja se po punon për madhështinë e perandërisë ruse. Pik! Kaq! Dhe ne nuk e urrejmë Putinin sepse është Putin, apo sepse është slav, apo sepse është rus. Ne nuk i urrejmë rusët as kinezët. Ne urrejmë ata të cilët mbështesin makinerinë serbe që të bëj mish të grirë dhe qofte mishin dhe gjakun e vëllezërve dhe të motrave shqiptare këtu, qoftë me makinerinë e Slobodan Miloševićit, qoftë me makinerinë e mashtruesit Aleksandar Vučić dhe makinerinë e mashtruesve të depërtuar tek gjaku i shqiptarëve, spiun, renegat shërbimesh sekrete, herë të maskuar si Hoxhallar, herë të maskuar si Priftëri, për të kaluar agendat e Asfalis greke, të UDB-s serbe, të KGB-s ruse, apo të agendave të tjera, të agjensive të tjera të shërbimit të inteligjencës në të gjithë botën, sepse janë pagator dhe puthador. Pjesa më e madhe janë spion. Ka dhe një pjesë që janë të pa informuar, janë naiv, janë njerëz të cilët besojnë ke këto interpretime. Unë nuk besoj që hoxha që u ndalua në Tiranë të hyjë në Rinas do të bënte terrorizëm në Shqipëri, madje duke e ndaluar kështu i kanë ngritur kultin dhe e kanë bërë më të rëndësishëm, sepse sot predikimet e Imran Hosejnit mund të lexohen të gjitha nëpër internet, mund të lexohen të gjitha nëpër rrjetet sociale. Ai flet dhe predikon diçka të cilën e beson, mund të lihet vinte të fliste, do bante ca fjalime dhe kaq. Simbolika është
që antiterrori Shqipërisë ka dash me tregu që neve po i bëjmë, sepse Edi Rama do të duket mik me Izraelin. Pse do të duket mik me Izraelin? Se i ka punët pisk në Washington. Dhe është duke i mbaru pushteti vetë dhe ka porosit idiotët e medjave dhe të portalve, të cilët nuk e din se çfarë është salafizmi edhe çfarë është shiizmi, edhe thonë për Imran Husseinin Hoxh salafist shiit, salafist që mbështet Iranin, sepse janë idiot komplet, dhe i ka porositur të thonë që u përzu Hoxha se ishte kundër Izraelit. Po pastaj se është kundër Izraelit. Çfarë ka të jesh kundër Izraelit? Çfarë ka të jesh kundër vrasjes së 80.000 fajshme të pafajshme? Antisemitizmi, po. Urrejtja e hebrejve, po. Urrejtja e muslimanëve, po. Urrejtja e dikujt për arsye të fesë, po. Është antisemitizëm, është islamofobi, është kristianofobi, dhe kush i nxit këtë urrejtje, i thyhen kockat. Kaq e thjesht është. Po ti je kundër Izraelit, sepse Netanyahu vret 80.000 në Gaza, këtë nuk e ndalon kush. Edi Rama ka porosit portalet e tij në Tiranë dhe mediat e tij idiote, që të thonë i ndaluan sepse ky ishte anti-izraelit. Sot treqeriku i Amerikës është kundër Izraelit. Sepse sot Izraeli, e gjithë Amerika po është ngritur kundër AIPAC-ut brenda në Amerikë. Sepse e din që Amerika sot po punon për Izraelin dhe amerikanët e kuptuan lojën, i zbuloi Netanyahu gjitha planet. Madje edhe Charlie Kirk, i cili u vra dhe u ekzekutua, kishte nisur të kthente dhe të thonte që diçka e ndyrë duke ndodhur atje në Palestinë e Gaza. Pra, mos bini pre e këtyre filmave. Një hoxh 85 vjeçar nuk kishte çfarë të bënte në Shqipëri, u ndalua dhe ndalimi i tij si simbolik e penetrimit rus dhe agjendës ruse është 100% i saktë. Marketimi që u bë në portalet idiote dhe në mediat ignorante, që ky pas ka qenë anti-izraelit dhe ka ndaluar Edi Rama dhe antiterroris është anti-izraelit, kjo është një rren e cila marketohet vetëm për nevoja të lëpirjes së Edi Ramës ndaj Tel Avivit dhe ndaj Izraelit, siç bëri dje ministrja e jashtme Elisa Spiropali, e cila tha vizita ime e parë si kryetare e parlamentit ishte në Izrael për të kujtuar viktimat e 7 tetorit. Mirë që i kujtoj viktimat e 7 tetorit, po viktimat e Gazës a i kujtoj Spiropalesha e Skënderbeut? Nuk i kujtoj. Pse? Sepse kanë nevojë sekti barbar dhe anti-shqiptar dhe filorus i rilindjes, i cili maskohet me Washington dhe me Amerikë dhe bën lojra me Gonigal dhe me agent të Kinës, kryetar të konglomeratit, antar drejtues dhe drejtor bordit të konglomerateve kineze, të cilët kanë rekrutuar ish agentin e FBI-t, ish shefin e kundër zbulimit të FBI-t në New York, Charles McGonigal. Edi Rama është në siklet, është një njeri dinak, hileqar, i cili synon t'i lëpihet të Izraelit dhe unë besoj që ai i cënon marrëdhëniet e Izraelit me Shqipërisë, i kërcënon ato duke i kërkuar t'i legjitimoj dhe unë i bëj ftesë ambasadës izraelite në Tiranë, nëse na dëgjojnë, mos e lejoni Edi Ramën të vendos emrin e Izraelit dhe ta përdor emrin e Izraelit dhe të përdor retorikën pro-izraelite, sepse Edi Rama është një humbës i madh, është një dështak i madh, është një loser i madh. Dhe nëse Izraeli do marrëdhënie të mira me popullin shqiptar dhe me Shqipërinë, ti kërkoj ato me popullin shqiptar, jo me sharlatanët e sektit të rilindjes, të cilët e din mirë Tel Avivi, që vetëm po kërkojnë një komardare në Tel Aviv, po kërkojnë një komardare tek lobi hebre, po kërkojnë një komardare tek Benjamin Netanyahu, tek AIPAC-u në Amerikë dhe tek lobi sionist në Amerikë për të mbritur tek Donald Trump, i cili as nuk e sheh dot me sy dhe i cili e ka shënuar këtu dhe di shumë mirë sepse e tregojnë raportet amerikane.
Kjo ishte historia e Hoxhës nga Trinidad Tobago, i cili interpreton me qefin e vet, sipas qefit vet, duke përdor legjitimitetin religjoz, kuranor dhe profetik për të legjitimuar Putinin si shpëtimtarin e njerëzimit. Këta janë agent të rusëve, të serbëve dhe ata të cilët vinë në Shqipëri për të çuar përpara agenda ruse dhe serbe, që janë për të shkelur gjakun në shqiptar, në qofshin hoxhallar apo priftrinj, do t'u shkulen kockat nga vendi, do t'ju bëhen copa, kush prek shqiptarët dhe interesat e tyre, do t'i thyhen kockat edhe po u mqef pas Kuranit, edhe po u mqef pas priftit, pas Biblës, edhe në qofse fshihet pas Çalmës dhe Mjekrës, që janë shumë të nderuara, apo dhe pas Veladonit të priftit, që është gjithashtu shumë i nderuar. Kush lun me interesat strategjike të shqiptarëve, me interesat e Shqipërisë, kush lun me gjakun shqiptar që është derdh për liri, kundër makinerisë serbe dhe historikisht kundër renegatëve dhe agenturave greke të cilat kanë patur synime territoriale në jug të Shqipërisë, do t'i thyen kockat. Kush kërkon legjitimitet kuranor apo biblik për të ndryshuar dhe për të godit interesat e Shqipërisë, do t'i thyhen kockat. Kaq kisha. Mos e ngatëroni Islamin, as Krishterimin, as Muhamedin, as Krishtin, paqja e Zotit qoftë mbi ta, as Kuranin, as Dhjetën e Re, as Biblën, me këta agenturat religjoze që veshen herë çalm petk fetar, herë veshin Veladon prifti, herë vishen me çalma hoxhallarësh, por që bordorot i kanë në Beograd, në Asfali, në KGB apo në agjenci të tjera perëndimore, të cilat kanë synim të përdorin tekstin religjoz për nevoja gjeopolitike. Mos bini në këtë grack. Besoni dhe kur mos e humbni besimin tek Zoti juaj, të krijuesi i botrave. Kjo botë ka arkitekt, ky univers ka krijues, i pastër është ai nga çdo tmet, dhe profetët që ka dërguar dhe librat që kanë zbrit, ato urdhërojnë vetëm për mirësi, paqë, dashuri, mirëkuptim, dhe në qoftë se vjen lufta, mirë se të vi, çdo shtet ka drejtën dhe çdo popull ka drejtën e vet për me mbrojt pronën, pasurinë, kombin dhe dheun. Çdo interpretim tjetër që vjen në Shqipëri me cover religjoz, qoftë ky fetar apo jo vetëm do të kthehet në rinas në qoftë se është i huaj, por në qoftë se është shqipfolës i maskuar me serbi, do t'i thyhen kockat dhe ky është premtim. Kaq kisha për sot. Paç një fundjavë të mbarë dhe të qetë. Bashkarisht do t'jemi për të tjera zhvillime jashtëzakonisht rëndësishme, për ju e dini si gjithmonë. Ato vijojnë në numrin aq.